Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Pogradec arrestuan në flagrancë shtetasin GD, 23 vjeç, banues në fshatin Buçimas Pogradec dhe shpallën në kërkim shtetasit NC, 39 vjeç dhe EC, 40 vjeç, banues në Pogradec, pasi në lagjë numër 2 Pogradec, këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin gjatë një konflikti për motive të dopta, dyshohet se kanë goditur me grushte dhe i kanë hedhur në fytyrë lënë të dëmshme sprajt, një shtetasje e cila ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Pogradec për veprime të mtejshme.